Zotë Bardi, ka shumë analistë, gazetarë, demokratë i që thonë që kjo që ju ndodhë ju, është një sunë për shkak se ju keni mbështetur hapur në fushat kandidatët e foltores në disa zona. Keni mbështetur disa nga kandidatët e foltores. Po e, për të dhe një përgjigje. Dhe disa për e ty e shkondë me te, ku thonë që duke e cituar Zotë Bardi, që thotë që kush do që bën fushat kundra partiz, duhet përjashtohet në gjithë partit në botë. Pra shumë nga këta e të kju faktin që ju keni bërë fushat për kretësorin bashkë fitojnë dhe jo për Parti Demokratike. Unë kam bërë fushat për Partin Demokratike të Shqipërisë, mund t'i verifikoni gjdo qëndrima apo postim timin në raport me të, kam bërë thirje, kam qënë fushat, kam qënë takim në gjdo dek partije ku jam thirur për numri nëndë dhe Partin Demokratike. Pa diskutim kam patur një qëndrim timin në raport me do duhet apo jo në fund të marsit ku bëshë registrimi, se ndoshta po të këshim diskutuar më parë, në mund kësha patur një tjetër qëndrim, po në fund të marsit ku bëhë diskutimi do duhet, po dojat kishte kandidat për kretar bashkija apo jo, qëndrimi im ka qënë që jo ne nuk duhet kemi kandidat me përjashtim të tre apo katër bashkive ku kandidaturat e prezentuar më partë partiz demokratike në gjukimin tim dhe në faktë rezultati mladë drejt, perceptoheshin dhe ishin uh, fitues, për shumë u Zoti Agron Kaplane, ka humbur vetëm, uh, edhe përse kishte dy kandidat, ka humbur vetëm për 90 vota. Pra, uh, unë nuk, absolutisht nuk mund tisha kundur dhe kam bështetur kandidimit Ma, zot, e Zotit, e zotit, e zotit uh, në Elbasan nuk ka patur kandidat uh, partia, e kishem, partia e pak më par në, demokratika. Ajo që kam vlerësuar unë për gjdo zonë tjetër, ku ndarja mes dy pjesëve të opozitës në gjykimin tim caktonte apo para caktonte rezultatin e zjedeve, që do të të fitues ishte Edi Rama, vlerësimi i Gazmen Bardit në një pjesë tjetër të kolegëve bërna grubi parlamentar, ka qënë që stop një rrugë që jebë 61 bashki Edi Ramës, është rrugë e gabuar që dopson opozitën në tërsi dhe partin demokratike. Ne sot kemi një konflikt brënda pëdës që do duhet marë zgjidhje. Ama gjdo veprimi joni sot nuk do duhet a dëmtoj në afat gjatë partin demokratike. Në vlerësimin tim, gjashtë e një bashki të fituara nga Edi Rama e dopsoni dhe dëmtoni në partin demokratike në afat gjatë.